bukur edhe ma trupin, ma kualitet që... Jo përshëndetje njerëz, mirë se ardhët te në Video Air Gaming. Jena këto me gjyshen, ma të mirë, ma të bukur edhe ma trupin, ma kualitet që ka njerëz sa të kemi vendosë që këtë loj me kry. Sko mo ajgare, sko mo mutut për gjyshes. Qysh mo mos mutut. Amo kena mu munu na me kry. Qysh ja ku më dhonë juve fjallën subscriberzave të mi. Normal që ta u notës ju të shprankur. Po pare se me njës lojën e din ju se shumë ta utat nuk ja raj. Edhe është ky personi këtu. Po bro rime i shala të rritën subscribe sa të like, atë ki fat njës shëndet, lumë të rritë, arrujt zoti familjen edhe ty gjithashtu. Na i këthemi me një lojës shqipe edhe shkojnë me Granny. Okej, okay, a kemi vendos me krysët shqipe, normal që po, shkojnë me gjyshen. E ndini pak po duhet më tut me këtë loj. Po duhet me kry mo diqysh se nuk po ban. Shtyjen sot, shtyjen nesër dhe sa ki me shtyjen mo. Nuk ban me shtyjen mo, vlo. Vetëm kerre shtyjen t'ku nuk dhejz. Okej, okay, co-wheel. Bina ma sejna e morrëm. Këto se e morrëm tash, son problem. Këtu piece of painting nuk na vynës besaj. Kjo është special key na vynë për atje naltë, mësa ne, okej. Okay. Op, op. Okej, okay, car key, qilës i kjarët. Okej, okay, shkojnë të amorem njerë qilësën e kjarët, këton talon që tu vinë mësa i na e morëm. Shkojnë njerë të kjarë, shqipe, kina ma mirë punët, se të kjarë na jopin, ko mështi na jopin senë e matë mira, se që ajon kesë si shrafë, si mekanizëm që du të me që përjoshtë, amon neve njerë na vynë... Neve njerë na vynë një armë. Okej, okay. Na vynë një armë për me balajis ose me qitë në tokë gjyshen. Që kjeqë. Edhe kjo krim punë shumë. Oh! Edhe kjo krim punë shumë. Oh, gjyshe, gjyshe, ku je? Gjyshe, në mon nuk më falë se... Okej, okay. Që ashtu? Okej, okay, mirë jena me shku shipe. E të mësë bëni son, ka dalë. Ka dalë, ka dalë. Okej. Okay. Super. Mirë në të shu shipe. Ka dalë, ka dalë, dhëtë... Kjo loja dyqysh dhëtë mu kry shipe, se pa u kry nuk banë. Gjyshja, gjyshja, gjyshja po vjen. Gjyshja po vjen. Okej, okay, shibena mujna me shkollë shtu poshtë këshyre me, s'pasa kur gjon. Okej, okay, sen, ti ku ma shpet se po navi, op, oh, op. U ka përfshim për të na. Okej, okay, këto kena një copë, shotgunit. Okej, okay, brother. Okej. Okay. Okej, okay, okej. Okay. Mosu kesh pa lidhje se s'ka ije. Plaka thift. Me kesh pa kur një farsyje. Piece of painting. Njerës këto piece of painting mi bo me marrë që e në pjesë të fotografis. Mujsh dhe me thonë vetëm me marrë një ditë bonus. Kështu që neve nuk për nadhujmë ditë bonus e na për 5 ditë dalim për kësa shpis. Jo, mërë knina, knina du të me shku. Gjyshe. Op, op. Ok, këtu marrë në spunë me një. Që që e në atë lirë, gjyshe me na fola. Ok, se kom pun tjera, unë e matë menqme. S'kam nerva më morë me ty njerë për njerë. Që të skena kur gjo? Që ta do të mi thuj? Ka për që i kishim. O, gjithë këtë gjurëm. Ok, kjo është pjesa e një kjarët. Kështu që pjesa e kerrit na vyn. Kështu që çekiçi më nuk më vyn mua më duket. Zbesoj, drosa te dera i kum hek, nalt i kum hek, që tu i heka, kështu që nuk na vyn më drosat. Kështu që oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
As mos gabo me shti kry gjyshim Renat, lutem. Oh, granny. Se po kjesh? Oh, okej. Oh, ik, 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 op, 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 no, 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 no. Qysh më ka mujt me më kap unë e shkall dhe aje ke onash? Qysh ka mujt me më kap? Granny, i pas këtë dur të gata shumë. Që kjo, më ka tut pak si shumë, se i ka pas dur të gata, më ka kap pijat e nalt, unë e tu ik shkall dhe. Okej. Okay. Këto spatëm kër gjom duket. Qysh e di unë, e? Gjyshja, oke, okay, gjyshja drejt e këtu nalt po vjenë. Këtu s'navim kur gjon. As nuk kemi kur gjon. Pisa penti s'navim. Gjyshja në të ord. I see you. Oh, really? You see me? Maybe you don't. Oh, do t'me ikta qëton, do t'me që pusht. Që tu spotëm sen, që një smujna me një se në nëzën gjysha pisk. Në nëzën, kur për të nëzën kjeve me një vem, që aty pe kje vdi, kje pe shosh për asy me tutor Azraili. Ah, të kërë dekja. Kështu që qëton njerë pe lojna që tu. Okej. Okay. Qëton pe qilmi për shdë rast. Që tu spotëm sen, e jo potëm. Okej, okay, kjo është ushimi i sorave. Birdseed, ushimi sorave, apo i këtë shpenzve. Shkojna për papritma se qaj që fraftyrë ka. Jo, kjo është ime nona e sojmë duket. Sor, hajde haqë qëtu ushim, që ashtu ma lira vendin për me marë cutting pliers. A më dhe kanë të ordha jo? A më dhe kanë të ordhë? Se mu më duhet me shku nalt. Qo sa jo vjen të poshtu nëse këm kur në përsh. Shit. Shit. No, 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 no. Grammy. Please. T'lutëm mës. T'lutëm mës. Kënina s'kam rrugë shqipe. Këto është end. Dhe me thonë der end. Është. Granny. Gjyshe. Hello. Okej. Okay. Që to kena pjesën e kjerrit që vina me marrë mos anej. Neve na vynë me done, se me qëto donët na mujna me bo shumë sene. Kështu që donët na vynë mas shumë ti na vynë luj. Që ku e ka që drunën, mos me mujtu në me kalu për me bo zhurm, pa ti dhe ko me bo zhurm. Granny? Ok, pështuam. Granny është nalt ka shku. Ok. Je, yeah, kena pështu pak, mirë jena. Oh, granny, granny, shumë jetë më tutë, dishka nuk e di. Po, hapat e tu, vetëm tu hecë, po më tutë, ishte lemo me bom me... Me ndjek nga mbropa. Holy fuck. Okej, okay, edhe që të mujna me këput. Super. Gjyshe? Ku je? Okej, okay, këtu nalt. Këtu nalt na vyna e qelë si special. Kështu që neve du të me shku ka jo në anina, veç ta shumë gjyshja, isha la... Jo, ko ka të shku të poshtë? No, gjyshja s'mke po, s'mke po? Nuk, m'ke po. Okej, okay, s'mke po gjyshja, të lutë më sajtë dhe përpje se kom pak punë që të naltë. Sa të kry punën, dhvi me njerë të poshtë, okej? Okay? Vetëm le pak qitë. Okej, okay? Gjyshja? Okej, okay, po inë aty. I brenda. Okej. Okay. Mirë jena shqipe. Ta është si tjune që tu më shilët dira, që shë di. Të këshujem që tu më dohët a kemi i në parës, oke, okay, që tu e kam mishin. Ha, mishin në vynë, o, oh, po, po, më dohët o të ardhë, o të ardhë, o të ardhë, no, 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 granny, granny, granny. A më dohë ka këtu ardhë? Jo. No, mas! Se, që shtu, po biqet, një qiner. I punë poshtë. Gjyshe, mosum diq, të lutë mosum diq, se si mu ne... Oh, ku sa ja ka modh vropit? Ku ka tu bo ma shpit se Usain Bolt? Shit.
No, you don't. Nuk shohish ti se je plak, halo. Unë qëtos më me besu. Sa është plak, kjo, edhe me po që ka të shumë. Okej, okay, na... Oh! Shit, ka tut, okej, okay, kena qelsin. Okej, okay, na vim qelsin. Okej, okay, gjyshi. Okej, okay, gjyshi, keq aty na kena safe key shipe. Jo, nuk du me lujt, hide and seek me ty. No, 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 no. Ah, që ta tropat, bear traps, qepi. Okej, okay, okej, okay, qëtu e kena ato, se, qilo. Witch handle. Okej, okay, këto e kena nga jash, du të me shku taj bunori edhe me seal. Okej, okay. Këto, se jem habit. Ma shpet, ma shpet, ma shpet, lutam, mos pa në zonë. Lutë, nëvesh zonë mos për shumë se për në anin, okej? Okay? Ma shpet, ma shpet, qa ko aty? Boston, pi bunarit, e di që ko dhe shka brenda. Du të me pos dhe shka brenda. Që du me këput? Padlock key! Oh yeah, tash jemi të full, tash jemi të full. Okej. Okay. Ka doli ash, ka doli ash, aty ke gjyshja. Okej, okay, me padlock key shipe mujna me bo shumë sene. Si mas pari mujna me hek që qilësin. Qak? Ta shvesht nga vynë edhe qilësi kryesur, master key. Ta shdo të me shku push të kjerë, mja i ke edhe kjerët. Padlock, e ka dhaj një padlock key një drynë për të garojshda, dira e modhe garojshdës. Hajde! Oh, yes, yes, yes! Qile? Okej. Okay. Nga vynë këtu është të me thonë kerri, alo nuk hec, na... au, sa se në duke, po duhem për kerrin. Oh, lovo, që ka son kërkun? Granny, granny, no, no, reach aty, granny, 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 please, vesh erda tish... Oh, no, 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 mos, oh, mos luja, ashtu t'lutam? Granny, e di se jem shok me ty, me shumë t'a pëlqej ty trupin, edhe pse t'u ka plok, t'u ka bon... Okej, okay. Me padlock key, nuk na vyn mo padlock key. Okej, okej, okej. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Padlock key nuk na vyn. Okej. Okay. Ska kur gjon. Në kuzhin me këshyr dishka më ska. Kuzhin. Okej, okay. Këto është pjesa e shotgunit që nuk na vyn njerë. On është pon shumë problem me ditë gjyshe se kapi qëtë apat. Nuk pedi në është nalt, on është pushë, tu pon problemi saj. Me ditë për shumë ko ba! Ma mirë, po... Këtë që të skoku që... Veqë mas pon son këtë alë këtë alë, okej? Okay? Okej, okay. Mas pëjmë son shumë. Granny, okej? Okay. Oh! Granny, oh shit, oh shit, oh shit. Okej. Okay. Jo, anko ka të shku, që gjithë ta tropa, që gjithë ta kurtha i ka qitë, thutja qenë konë shpia, vesh një person, unë e jam. Okej, okay, ja, duljash, se ja niva... Vrenç! French, su më vynë French i kur gjojnë iqë mu njerë për njerë. Shet, që tu i kena punët e komplikume ta, pak, po voila. E kum lunë, jo e pas kum marrë atë senën. E kum marrë që e kum qitë jashtë. Okej, okay, kje senja, okej, okay, aha, ta shimi të full, ta shimi të full, okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay, shipe ta shqeton du të me qu naltë. Edhe... Okej, okay, që tonë du të me që kitë ati nalt, kitë në dhomën më të nalt ati nalt. Edhe kje e ko, që ati du të me posë dishka. Bro, bro, bro,
Mos këshir mbrapa, ai se është të njëk. Mos këshir mbrapa, hiç, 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 lutem, lutem gjyshe. Fute qëtu, fute, hapu, hapu shpejt. Merë qëtu mishin që ke përës. Okej, okay, vështë të këshirë gjyshja unë të ardhë. Shit! Oh, sa emocione ka, mozat. Okej, okay, s'ko ka gjyshja. Mas këtu ardhë. Okej, okay, mirë jena, shkaj. Vetë, vashta me po sigur shqipe me ditë që përshkon. Okej, okay, qëtu shqipe është një marimong. Qëtu një marimong e mollë. Na du të mishin mi avu marimongës qëtu, se për nëshe na mytë. Oh, ma shpet që ako qëtu isha Allah ka dishka mirë. Spark, plak. Për, si, për këto të kerrit më ke prun këtu nalt. Për një send vogël të kerrit më ke prun këtu nalt. Okej, okay. Për një send vogël më ka prun këtu nalt. Një shpark plak. A dini njerës që... A e dini njerë se vetëm një qelë sot e mvyt për të që këtë dire. Një qelë sot e mvyt. Qatë qelë si sunë jëmë të mujtë me gjithë. Që një qelë si kuqon. Shpark plak. Pa disë edhe sa senët i ko kërej. Një senë këtë ja ku më vendosë. Qakje sa una. Me dhej sa unën. Oh, oh, sa nëzit. Në sa una. U kolla. Ku është? Ku është? O zë. Okej, okay, i kina këta dy senet. Okej, okay, i kina këta dy senet. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay. Okej, okay. I kina mirë këta dy senet. Okej. Okay. Do të me marrë qëto, me që jashtë, edhe aty se... Jashtë është... Oh, qëllë, si më do këtë se këmë gjithë. Okej, okay, qëtoj kene edhe remote control, qësh ju thash, që e remote control. Vina e marim pas taj, vesh këta vendose qëtojnë taj e titra. Aty më doko të avyni edhe një qelës. Në avyni, playhouse key që është. Hmm, ho, që, qëtoj këm dy sene tash, që in që du mrena, po këtu në avyni qelësi, playhouse key. Okej, okay, në, me shku prapë. Me marë remote control, shqipe, qështë ju thash, remote control. Mere. Edhe, inshallah, ju lutëm zotit. Te... Oh, shit, man! Më ka një gjyshja, oh, shit, shit, ordë, koka. Okej. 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 Këtë dirën e qilum, o, oh, për masë e kam. Sholla e mashtë. No, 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 no. No, o, oh, për kesh. O, oh, për qasë e dirës kesh. Se më në fund më bone. Se që ty e ki qitë kurtin që se poshun. Këtë gjyshon është anina, inë që do ma shpit. Pepper spray. Që tu mrena kina i për një pepper spray. Që tu mrena kina i vesh për një pepper spray. Oh, oh zot. Për një spray, pepper spray kina i që aty. Oh. Okej, okay, pjesë e shotgunet, shkem për ta montem shotgunin push. Qa diune me shotgun me po, okej? Okay? Një pjesë. Pjesën tjetër e posh ku është, me njerë është në kuzhin. Shotgun. Me qu në kuzhin. Në kuzhin. Ati push në garo është. Oh, shit! Pse se kesh të qu pjesën e shutgonit posht, ma në fund ka myt dita fundit. Last day. Dita fundit. Oh
Oh man. Merë frym qit, mos bën panik. Oh, mos bën panik, panik jo në keq. Okej. Qata senat që atje du të mi marë, po du të mi gjujt me, diçka du të mi gjujt, ose me asi stabilizer, ose du të mi gjujt, okej, qëtu jemi kon donë, së më kanë vyt e kemi marë, që kemi marë, kur gjo nuk në ka vyt, një sen me gjithë shumë ndihmon, vesh një sen me gjithë, u ndihmon shumë, një sen i vogën me gjithë, u ndihmon shumë, këshyre dhe kupi len, kur thot, okej, kum, qytetre, o, so normal kjo, me re, i ik ma shpet, oh, so normal kjo, edhe një pjesë na vyn, edhe një pjesë na vyn. Ah, për të kjerë e shumë pjesë na vyn. Kështu që na neve duhet një qelë si kuq me na dalë, për me i kadira, se për të kjerë e kemi shumë senë në gjithë, s'ka shansë mi gjithë. Se të kjerë jemi ma ofër, jo, të edira jemi ma ofër për me i kësë sa të kjerë. Këtu gjithashtu, oh, dhe, pun ki! Se kum po, ku ka kon, kjo është Chelsea i një që, ata shqipe atë fund lojës më ka myt Në fund lojës më ka myt, qaj Chelsea u koni një armës, me qëtor me gishëm zara ato nëllë dhe gishëm orë Chelsea. Man fund. Okej. Okay.